Ishtë zëvëndës kërë ministri Arben Ameta është palur në kërkim tërkomtarë. Vendimi është marrë nga spak pas konstatimi të mungesës e ti në ambjente të kontroluar gjatë këtyre ditve. Për këtë mësojës është njëftuar Interpol, por edhe institucionet e tjera lisë batuese në dërkomtare. Avokatët e Ametajt kanë deklaruar më herë a i gjendet në Angli pran vajzës, ndërshë sa ishë zëvëndës kërë ministri. është preu për mes rjetëve sociale se do të kthehet, kure vërtetat të dalë në dritë duke kundështuar akuzat e ngritura ndaj tij në lidhje me shpërdorim detyrë dhe, dhe korrupsion në realizimin e tre koncensioneve të incenerimit të mbetjeve në Fier, Elbasan dhe Tiran. Në kontrollet e ushtruara, SPAK ka bërë të ditur se ka gjetur laptop, celular dhe USB që po i nënshtrohen ekspertizës për të verifikuar nëse kanë materiale që lidhen me inceneratorët. Ndërsa më herët, është gjetur dhe një telefon Blackberry, ku në dosjen e spak thuet se janë gjetur beseda me Sametaj dhe Emiril Mërtirit aksejoneri i inceneratorve tashmën në në Këtë të hënë në gjykatën e posaqme nuk u arrit të zhvillohi se ansa gjysore, pas avokatët nuk ishin të përgatitur për mbrojtjen, se do të rinist në shtator.